unë ju premtoj pre këtu, se nuk do t'i daloj qytetarët e këti vendi, nuk do t'i daloj komunat e këti vendi, pambarësisht se nga cila parti politike do t'u dhiqen. Po ashtu unë premtoj që ne do t'a sjellim sundimin e ligjit dhe shtetit të së drejtës. Ne do të vendosim principe të cilat do të paraqesin argumentet pa kundërshtueshme se çdo bartës i funksionit publik duhet jetë i devotshëm dhe i pastër politikisht për të marrë detyrën e cila do të thot ushtrimi pushtetit në mend qytetarëve. Unë jam këtu për të kërkuar në radhë të parë nga rinia shqiptare, nga 33-ja. Jam këtu për të kërkuar nga të gjithë ato adhëtar e misionar shqiptar që më 15 korrik ma jep një shpatën të shihni se si i vënë në funksion krahët. Asni luft nuk e kam humbur sepse shpatën ma kanë dhuruar ushtarët. Asni luft, asni betejë se kam humbur sepse shpatën ma kanë dhuruar adhëtarët. Asni luft se kam humbur për para kundërshtarëve matë më dhej se sa unë, sepse shpatën ma kanë dhuruar misionarët me 15 korrik. Gjithë së toku u thras, le të dalin dhe ata shqiptarë, le të japin shpatën, le të shohin krahët e shpatullat e mia, sepse jam merinin dhe hajkën shqiptare dhe të përballem me sukses në të gjitha frontet.